Shtëpia e shkrimtarit Ismail Kadare do të kthehet në një vend pelegrinazhi për të gjithë shkrimtarët e Europës dhe Ballkanit. Tashmë punimet kanë hyrë në fazën përfundimtare, ku parashikohet ndërtimi i tre harqeve në pjesën ballore të objektit. Sipas nënkryetarit të bashkisë, Odise Kote, restaurimi i shtëpisë Kadares do të tërheqë shumë vizitor në qytetin e Gurt. Projekti i bashkisë Gjirokastës së bashku me Ministrinë e Turizmit dhe me Ministrinë e Kulturës është që ta shndrojmë shtëpinë e gjeniut të letrave Kadare në një muze ndërkombëtar, në një shtëpi pelegrinazhi për gjithë artistët dhe për gjithë shkrimtarët e Ballkanit dhe të Evropës. Ne dëshirojmë që ajo të shndrohet në një nga destinacionet më të rëndësishme turistike. Projekti për rikonstruksionin e kësaj shtëpie parashikon ruajtjen e të gjitha detajeve karakteristike të objektit, si harqet e kamareve, afresket e tjerë. Paralelisht me rikonstruksionin e shtëpisë Ismail Kadares, po bëhen punime në rrugën që të çon në këtë objekt.